Thot pse Zoti më di ka kriju njerëzit, edhe ne jemi në provë, Zoti në ka futë në provë në edhe gjithëve. Dy arsye ka. E para, la jus e luam ma je falë, u hum jus e luam. Zoti nuk pyetet për atë që bën Zoti. Ne do të pyetemi, a është Zot? Mbaroi historia. Pastaj po mos na kishe krijuar Zoti, do ta bësh ti këtë pyetjen që bën sot? Ku do ta bësh ti këtë pyetjen? Allahu xhelle xhelaluhu është Zot edhe pa qenë ne. Edhe pa qenë ne, pa ekzistuar. Në Zotin më nga ka kryu që ta adhurojmë atë, ta lavdrojmë atë, ta madhurojmë atë. Allahu e do lavdin, thurjen e lavdit. Allahu e do thurjen e lavdit. Allahu i do mirë njohësat. Allahu i do ata që pendohen. Allahu i do ata që përgjërohen. Ataj, Allahu i do ata që i robërohen ati dhe i dorzohen vetëm ati dhe ja ulin hunën para Zotit. Për këta arsye na ka krijuar Allahu ne. E don Allahu një gjë të tillë, dhe na ka bërë këtë gjë. Allahu është Zot, e përderisa Allahu është Zot, nuk pyetet Zotit për atë që bën. Është njësoj si kur ti thot kjo drasa, ti thot ati zdruktarit, pse mbone më ti mu tavolin mbështetëse dhe nuk mbone dëras atje, apo pse nuk mbone karrige. A mund t'i kërkoj llogari? S'mund t'i kërkoj llogari, po pse? Di vete që bëm, kuj do japi e llogari? Zoti, nuk jep kujt llogari. Kështu që, më thonë, kjo pytje s'ka vend.